Ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka kryesuar Këshillin e Ministrave të Punëve të Jashtme të Ministerialit A5. Takimi u organizua në New York gjatë sesionit të 69 të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Bushati tha ndër të tjera se takimi është i rëndësishëm, pasi ai trajton sfida të përbashkëta me të cilat përballet i gjithë rajoni. E përbashkëta dhe veçanta këtij takimi është që si vendet e A5-s, ashtu edhe vendet e B3-shit sot për sot janë përballë pak a shumë të njëjtave sfida. Sfida me cilat përballet edhe familja jonë euroatlantike nga lindja për shkak të situatës së tensionuar në Ukrainë dhe aneksimit paligjshëm të Krimes dhe gjithashtu sfida që vjen nga jugu i Evropës, e kam fjalën kryesisht për lindjen e mesme me të ashtu quajturin shtet islamik dhe me sfidën e madhe të përbashkët për diskurajimin e luftëtarëve të huaj. Një sfidë që është një sfidë e përbashkët, një sfidë globale dhe një sfidë me cilën janë prekur pak a shumë të gjitha vendet tona. Karta e Adriatikut përfshin të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, një pjesë të cilave janë vende anëtare të NATO-s, e disa të tjera aspirojnë të jenë pjesë e Aleancës Atlantikut Verior.